I bëj thirrje të gjithë punonjësve të policisë së shtetit. Në momentin që lën uniformën pas punës, të përkushtohen për të marrë sa më shumë vota për Partinë Socialiste të Shqipërisë. Kjo deklaratë e kryeministrit Rama do të përballet me drejtësinë. Është lëvizja socialiste për integrim, e cila ka dorëzuar pranë prokurorisë pa dinë ndaj shefit të ekzekutivit, i cili sipas LSI-së ka shkelur kushtetutën dhe ligjet e vendit, gjë e cila nuk ka ndodhur kurrë përgjatë këtyre 25 viteve. Edi Rama shkeli ligjin kur ftoi policinë të marrë vota për PS-n. Thirrjet e Ramës për policinë e shtetit përbëjnë ngjarjen më të rëndë të thyrjes së ligjit. Kjo ngjarje dhe kjo veprimtari e kryeministrit është në kundërshtim me kushtetutën dhe të gjithë ligjet. Por Lëvizjen Socialiste për Integrim ka një tjetër arsye se pse kryeministri Rama lëshoi këtë thirrje ndaj policisë së shtetit. Çmojmë të domosdoshëm kontrollin mjekësor të kryeministrit për të verifikuar nëse ai është i aftë mendërisht ose jo, që të kryej detyrën e kryeministrit. Në këto deklarata tregohet qartë se nuk është në gjendje të qëndrueshme mendore. Në këtë situatë, LSI ka një thirrje edhe për presidentin e Republikës Bujar Nishani. Nisur nga deklarata e papërgjegjshme e kryeministrit, e vlerëson të nevojshme që presidenti i Republikës të therrasë mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Por LSI duket se ka marrë një garanci më shumë nga Kolegji Zgjedhor për zgjedhjet e së dielës. Lëvizja Socialiste për Integrim ka arritur të marrë numrusin e tretë në mbar vendin, ndërsa KQZ kishte vendosur më herë që ai të ndahej me PDJ-un. Ndërsa temperatura politike sa vjen dhe rritet, ku janë shënuar dhe incidentet e para, Zëvendës kryeministra Ledina Mandia ka thirrur task force-n për zgjedhjet, por 5 pika në rendin e ditës që nga rastet e shënuara për blerjen e votës e deri tek rastet e dhunës ndaj eksponentëve të LSI-së.